jemi këtu sërish në studio, do flasim tashmë për sport dhe kam kolegun Jurgen Zele nga Supersport. Jurgen, kënaqësi të kemi në emision. Përshëndetje, kënaqësi është imja. Atë Jurgen, në fakt janë transmetuar dy materiale shumë interesante sot në Supersport në Digital, një intervistë me Olsi Ramën, një intervistë me Xhixhën, pra duke folur padyshim dhe fokusi ka qenë tek Mercato me largimin e Skukës me në një shifër rekord, unë e cekat e dijen e emision, por e nga do tema që ja vlejn të diskutohen realisht. Nëse më bëj një përmbledhje shkurtër për gjithë ata që nuk kanë ndjekur, por më ndjekin më vonë, Olsi Ramën, drejtori sportiv i Partizanit, dhe Xhixha, çfarë kanë deklaruar ata në intervistat e tyre? Është e vërtetë që është një moment i rëndësishëm për futbollin shqiptar, sepse bëhet fjalë për dy transferime shumë të bujshme. Si Giuliano Scucca, ashtu dhe Redon Xhixha, të dy kanë marrë valixhet, dy shënuesit më të mirë të kampionatit, dhe kanë udhëtuar drejt skuadrave të tyre të reja. Redon Xhixha ka shkuar në Azerbajxhan dhe Karabakh, ndërkohë që Giuliano Scucca është transferuar në ligën e dytë franceze tek Metz, duke bërë dhe lidari më i kushtueshëm që është transferuar nga kampionati shqiptar drejt një kampionati tjetër. Është e vërtetë që kemi transmetuar në Supersport gjatë këtyre 2-3 ditëve të fundit ato çka ka ndodhur, detajet e transferimeve kemi marrë dhe reagimet e protagonistëve, jo vetëm të Olsi Ramës dhe të Redon Xhixhës, të cilët janë më të fundit që janë transmetuar në orë të fundit, por edhe një ditë më përpara nga ana e Giuliano Scuccas, edhe menaxherit të tij Shkumbin Çermemedit, të cilët kanë treguar se si ka qenë ky rrugtimi i tyre drejt një transferimi shumë të suksesshëm. Natyrisht që dhe Olsi Rama ka një peshë të rëndësishme se takon në këti zbulimit të Giuliano Scuccas, sepse ishte ai cili këmbgulli dhe insistoi për të transferuar nga skuadra e Dinamos drejt Partizanit. Ka zbuluar në intervjistë se ka besuar gjithmonë, edhe pse pati një minutazh shumë të reduktuar tek skuadra e Dinamos, ai gjithmonë vinte re tek aktivizimi i tij se kishte cilësi dhe mund të bënte mirë. Kishte besuar, megjithatë nuk e kishte menduar, u treguai sinqert duke treguar se nuk e kishte menduar se do të kishte një rrugtim kaq të suksesshëm Scucca në një herë kohort, vetëm një vit kalendarik. Ndërkohë që në krahun tjetër dhe Xhixha është një histori suksesi dhe i ka patur një rrugtim shumë. Kemi edhe Simonin, ëh, se harruam me Simonin dhe një tjetër me lëvizje me shumë rëndësi. Sigurisht do të ndalim edhe tek Simoni, megjithatë Simoni u tregua pak më i përshpituar sepse që në ditët e fundit të dhjetorit do të transferohet tek Eintracht Frankfurti, tek një nga 16 skuadrat më të mira në Europë, për shkak se ekipi gjerman është kualifikuar në raundin tjetër të Champions League-s. Por siç po thoya edhe për Xhixhën, ndërkohë që përmendët dhe Simonin në një përmbledhje të treve së bashku, janë të ardhura shumë të mëdhaja për tre klubet e kryeqytetit, për Dinamon, për Partizanin dhe për Tiranën, duke shtuar këtu edhe transferimin e Bitrit drejt Çekis apo dhe të Ismail Gecit drejt Bosnjës. Bëhet një numër i konsiderueshëm lojtarësh të cilët largohen, duke u sjell klubeve të tyre të ardhura të konsiderueshme, sepse kanë patur një çmim, le të themi, të kënaqshëm si Bitri për 150.000 euro, apo dhe Ismail Geci në të njëjtën shumë u transferua drejt Bosnjës për tek ekipi i Zrinskit, sigurisht duke mos anashkaluar të tre lojtarët që i përmendët dhe ju, Simoni drejt Eintrachtit Frankfurtit në një shumë totale rreth 1 milion euro, ndërkohë që Xhixha 550.000 euro, ndërkohë që 1.4 milion euro janë argëtuar nga klubi Partizanit për shitjen e Scuccas, ndërkohë ka ruajtur dhe 20% të kartonit. Olsi Rama e veçoi edhe më herët se duhet punuar më shumë me akademi, duke i dhënë hapësirë lojtarëve të rinj, si në rastin e Scuccas që tashmë konsiderohet një shembull, ndoshta edhe te rasti të Xhixhës, i cili është transferuar hap pas hapi, ka nisur në akademitë e futbollit në Tiranë, bëri debutimin e tij në futbollin e madh të kampionatit shqiptar me skuadrën e Laçit, arriti që të bëjë një performancë shumë të mirë me ekipin Kurbinas dhe më pas shkëlqeu me Tiranën duke i hapur udh vetes për të transferuar në futbollin azer, aty ku më parë ka luajtur Ancia Golli, dhe nga intervista që pata me Xhixhën më bëri. Po duhet ndalen pak, ju ndjen, po ndjes, përfundoi frazën, ndjes. Tha që këtu e shohin Ancia Gollin si një legjendë, do doja shumë që një ditë edhe mua tifozët më duan siç e duan Ancia Gollin. Ishte një stimul, ja kishte vendosur qëllim vetes, referuar dhe nga ish kapiteni kombëtares. Okay.